Vrasja e katërfish në rrugën e Elbasanit ka alarmuar dhe banorët e zonës, të cilët shprehen të shqetësuar për praninë e lokaleve të natës. Sipas tyre, edhe pse policia është lajmëruar disa herë për shqetësimin që u krijohet, sërish lokale të tilla vijojnë punën deri në orët e para të mëngjesit. Madje ky nuk është rasti i vetëm sipas tyre, që në të njëjtin lokal ka probleme konfliktesh me klientët. Është të rritur policia, është të rritur, po neve nuk është se dim çfarë ka bërë policia aty poshtë. Fakti është që ata kanë vazhduar, po me të njëjtën shqetësim, po me të njëjtin orar të gjatë, domethënë. Se aty ka pasur edhe grindje edhe herë të tjera. Nuk është e para herë kjo që ndodhi. Po ne s'duhet ta linim që të përfundonte kështu. Normal që na vjen këtë gjithve se ata janë çuna të ri dhe pse duhet të ndodhë kjo? Ti lokalet në ospra, lokalet e në oskulli jo në vlak të ndë më thënë me në lajgjët më burri dhe u ta bo në lajnë bitë në oskulli, lajnë me të gjungë Studenta ti në dilë dhe më thënë tulli, tulli, tulli rrugashë, tulli ajdu dhe i vinë ma zhjipka vë ti për të ditë në atë, e të metë asë një masë në bu. Kluba që e klub kanë në në palatët, në shkatronë më rbu, la bo me dhe natën më rbu. Unë dhe isha në kjo punë, shajtë të klub e natë më, shajtë ajdu dhe. Kuaj klub natë këto? Në banorë, dhe më thënë të banorë. Ikë më rësën a bo me dhe natën mikë. Në shmenën. Një tjetër problem si pas tyre është dhe lejimi i armëve në të tilla ambiente, ndërkohë që kontrollet policore edhe për lëndë narkotike janë thuajse inekzistente.